Këtë nuk do ta besoni. Bora Zemani rikthehet këngës dhe zëri I saj është wow, sepse Bora Zemani është thjesht Bora. Ajo ka arritur të thyej zemrat e të gjithëve me zërin e saj brillant që këtu e para 15 vitesh në emisionin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I cili u bë në Top Channel, Bora Zemani ka performuar live dhe zëri I saj është pëlqyer shumë nga juria asaj kohe. Gjithashtu, ajo hoqi dorë për një farë kohe nga kënga duke u përkushtuar kështu televizionit dhe sigurisht moderimit, por ajo ka mbetur një ëndër në xhepin e saj, e cila sot duket se po merr një tjetër jetë. Ajo ka kënduar një këngë në gjuhë të huaj dhe mund të themi që zëri I saj është akoma më brillant. Bora Zemani ia vlen një këngëtare e re, e cila duhet me patjetër të mos I mungoj estradës shqiptare. Thank you.